pjesë jo. Ka kandiduar ndonjëherë për president? Ja nuk fola për. Po, se po ata fjalën për po, president. Ja, për akuzat. Për gjykata ti thonë po është vërtet është shumë interesant është. Edhe kjo tani e rrit fuqinë e suksesit. E bane më të jashtëzakonshme këtë fitore, duke llogaritur çka ka kaluar ai njeri për 4 vite. Se fitoi edhe votat elektorale, edhe votën popullore, edhe senatin. E rëndësishme votat popullore, pasaj që tatë ju senatin, sa zgjidhe kongresin, nuk e di që punë të pas. E ka pas. Ka rujt, po. Po si do mos vota popullore dhe një fitore pastër. Që i bie drejt dhe drejt i ka tash. Edhe, po, që i bie, ka pengesa. Që i bie, që diçka të tregojnë që elektorati në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ose populli amerikan, është i kujdesshëm dhe nuk mundesh, si me thanë, me ja impunu zgjidhjen, mendimin, pavarësisht që edhe, ku ta këshirë dhe, në shumë faktor kanë qenë kundër ti, në aparencën e që a kemi parë. Në anën tjetër... Edhe Evropa në masën më të madhe, në tjetër... Kundër, ishim atë anketën para një javë të Gallup International, ku doli që 2/3 e evropianëve vlerësojnë se do të votonin për Kamala Harris, dhe madje do të ishte edhe me thellë, por e ndronë të Rusia, Serbia, Bulgaria, disa shtete këtu afër, atë rezultat thellë. Ungaria. Ungaria. Po, për që ta, para ta dhe Amerika është botë në veti. Ashtu si që një u minë. Me një fjallë, po thamë, është ka qenë një fiturë madhështore për mu. E jërë zakonshme. Kajtë këtu tjera, ti i apin fuqi asaj fiturë, e bojnë tjerë zakonshme. Një këthim, një comeback i jarëzakon shumë i ti, historik, edhe kërë është të në to që thama erën, to është fitore e pasër, fuqishme. Ka marë pikat që dikur i ka pasë Bajdeni, pikat të caktuar në shtetit caktuara. Dhe është një mundësi artë, e tha, është një mundësi artë për Amerikën dhe tjetë, ose vitet e arta, unë mendoj që është një mundësi artë e kësa administratet është. Nësë rëni se presidenti Trump tani ma ka një përvoj, në administrat, ka pas ekipet e cilat një rrugës në është nuk e në qenë sa duhet lojarë që në përshtat me politikat e ti. Ta është vlerësohet se të përzilë vetëm njerëzit që janë ishin përsin lojarë. Unë besoj që ta është mjaftushëm e ka atë përvoj, e ka ekipen e cilat 4 vite lojaliteti që shumë rëndësi respektohet. Për 4 vite ka njerëz, e ekip që ka ndo asë njerë, ka besuar në vizionin e ti, pavarësisht goditjeve që ka pas, ata kurse kanë shuar, pavarësisht proceset gjyqësore, ata kurse kanë lëshuar për 4 vite, edhe mendoj më mirë si kur e ka pasionin e qartë me çfarë ekipi ai tash duhet futet në administratë dhe të realizojë vizionin e tij. Dhe natyrisht ajo që është diskutuar më së shumti është po kthehet Trump, i cili i ka ndodhur